Policia në Itali po vë në zbatim kufizimet e reja të udhëtimit që synojnë parandalimin e grumbullimeve të familjeve për Krishtlindje. Sipas rregullave të reja, dyqanet jo thelbësore do të mbyllen midis datës 24 dhe 27 dhjetor, 31 dhjetor, 3 janar dhe 5 dhe 6 janar. Në këto ditë italianët do të lejohen të udhtojnë vetëm për punë, arsye shëndetësore apo urgjente. Policia vendosi postbllokje rrugore në qendër të Romës për të kontrolluar ato pak makina që lëviznin përgjatë rrugëve të zbrazta të kryeqytetit italian. Vala e blerjeve të Krishtlindjeve mungonte këtë vit, por të mërkurën blerësit zituan në rrugën luksoze Via del Corso për të blerë dhuratat minutës fundit në prag të bllokimit. Bijuterit dhe rrobat ishin ndër dhuratat e preferuara, por gjatë këtyre Krishtlindjeve me Covid, dhurata më e dëshiruar për italianët është sigurisht shëndeti dhe një vaksin. Innanzitutto la zona rossa. Bllokimi dhe mundësia është shumë e kufizuar për të vizituar të dashurit tan është një problem edhe për ne të rinjt. Por këto gjëra ndodhin dhe prandaj bllokimi është i mirëpritur. Duhet të shikojmë përpara duke shpresuar që do të ketë një normalitet më të qëndrueshëm vitin e ardhshëm. E andiamo avanti sperando nell'anno prossimo di avere una normalità un po' più stabile, ecco. Italia do të fillojë vaksinimet për COVID-19 më 27 dhjetor, pasi autoritetet evropiane dhe ato italiane dhan miratimin e tyre për vaksinën e Pfizerit. Shumë italianë si Angela Rossi shpresojnë për një vit më të mirë dhe të shëndetshëm. Si të gjithë unë uroj një kthim në një jetë normale, shpresoj se kjo vaksin do të na çojë në një jetë më normale dhe që mund të na bëjë njerëz më të mirë. Kjo situat ndoshta do të bëjë të kuptojmë atë që ka vërtet rëndësi për secilin prej nesh. Vetëm disa orë para bllokimit, disa italianë vendosën të vishnin kostumet e baba vitit dhe ngritën një dolli të fundit duke shpresuar që Krishtlindja e ardhshme t'i kthejë Italisë një jetë më normale.